Unë jam plagos në betejën e qabratit të ndodhë me 7 maj, edhe pse isha plagosur në këmbë, do të thotë ishte nevojshme që të bahësha, kam refuzuar, jam përpjeku që të eci veç mos të mundoj bashkëluftetarët, sepse edhe ata kishin një ditë rënduar. Frymën e fundit, do të thotë duhet të përpjekemi deri në çlirim. E aty është ndoshta i ftohti i parë që kam përjetu deri në palc, dhe vazhdimi pas kësaj beteje për mua ka qenë një adaptim deri në fundin e luftës, sepse lufta e normal që nuk është e mirë, për ne ka qenë e domosdoshme edhe rrugë vetme, mirë po çdo kalim tjetër pastaj ka qenë i pranueshëm dhe edhe vetë fakti kur unë jam plagos në betejën e qabratit të ndodhë me 7 maj, ata shok që kanë qenë me mu dhe sot fatmirësisht janë shumica për tyre gjallë, përveç atyre që dhanë jetën, e din që unë përveç edhe pse isha plagosur në këmbë, do të thotë ishte nevojshme që të bahësha, kam refuzuar, jam përpjeku që të eci veç mos të mundoj bashkëluftetarët, sepse edhe ata kishin një ditë rënduar, sepse isha mobilizuar psikikisht që derisa frymën e fundit, do të thotë duhet të përpjekemi deri në çlirim dhe konsideroja që mund të eci dhe kam ecë për 3 ditë të tëra, do të të plagosur, edhe pse kam derë gjak dhe ajo është historinë veti. Mirë po, sinqerisht e thashe edhe më heret që kur e mendoj atë periudhë, nuk e di a është film në të cilin ne kemi qenë aktorët kryesor, apo me të vërtet jemi ne, sepse shpesh fjalët janë të varfëra në krahasim me atë që kemi përjetuar. Sidoqoftë, sot jemi ku jemi, janë 25 vite pas, dhe unë shoh një rini komplet ndryshe, shoh që të rritë tanë nuk janë të rritur me idenë që e kanë një okupator për mbi kokë, do të janë të lirë, mirë po një porosi nga këtu, që me që ne kishim, si të thot, alternativë të vetë me shkuarjen në luftë, ne ishim një gjeneratë jashtëzakonshme, se kemi personalitetet të ndryshme të cilët sot kanë treguar sukses në fushat të ndryshme të jetës, kemi këngëtar, regjisor, kampion ndërkombëtar, besa, dhe jemi një gjeneratë mjaft e mirë, po se cili prej nesh ka pas ëndra, mirë po për me realizu ato kanë qenë pothuajse vetëm ëndra. Edhe pra lajon është shkruar e tillë që ne të jemi luftëtar para se të jemi profesionist ose të bëjmë jetën tonë normale. E sot, unë ju jap një porosi të rive, që me që i kanë të gjitha kushtet, të gjitha mundësit, kanë qa